Në 25 vjetorin e qlirimit të kryeqytetit të Kosovës, u vlerësua sakrifica atyre që dhanë jetën për liri. Në kujtim të tyre, kryetari i Prishtinës, Përparim Rama, gjatë seancës solemne të kuvendit komunal, tha se ka ende shumë punë për të bërë në kapitullin e lirisë. Teksa përkujtojmë 11 qershorin, le të ritheksojmë misionin tonë. Përpjekja jonë kolektive le të udhiqet nga pasioni për të frymzuar breza që vinë, ashtu si që na u frymzuam nga ata paranesh. Duke folur për atributet e dëshmorve e martirëve, Rama kërkoi unifikim për brezat e ardhshëm. Gjatë ditëve më të errëta të luftës, ne u afruam me njëri tjetrin, të lidhur nga vendosmëria pathyeshme, me punu për të mirën e përbashkët. E njëjta frymë le të na udhëheqë teksa përballemi me sfidat që na dalin përpara. Ndërkaq, ditë të rëndësishme të historisë së vendit, 11 qershorin e vitit 1999, e ka vlerësuar kryesuesi kuvendit komunal të Prishtinës, Fehme Kupina. Në këtë ditë feste, nuk ka se si mos të kujtojmë dëshmorët, luftarët dhe viktimat e luftës, që sakrifikuan gjithçka për të shtrejtë njëri. Për kontributin e dhënë gjatë luftës, kryetari Rama nda mirënjohje për ish batalionin e 5 gardist të zonës operative të Llapit, të cilët kishin ardhur për vizitë. Ish udhëheqësi batalionit, Ajet Potera, tha se datat e rëndësishme si kjo e 11 qershorit i kujtojnë gjithmonë. Datat si thyrja kufirit, si dalja u QK-s, si masakrat e ndryshme, në nderojnë edhe në pasurojnë historinë tonë. Përfaqësues të komunës së Prishtinës, pas seancës solemne me rastin e ditës së çlirimit të Prishtinës, kanë bërë homazhe te varrezat e dëshmorëve në Velani dhe te shtatorja e Zahir Pajazitit.